Situata e tensionuar në veriun e vendit po vazhdon të jetë tashmë më shumë se një muaj. Krahas thirrjeve për të dëgjuar aleatët, partitë opozitare filluan të ndërmarrin edhe masa. Gjatë së mërkurës, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës doli me propozimin që të formohet një qeveri për unitet kombëtar, qeveri e cila përbëhet nga të gjitha partitë politike, por pa kryeministrin Albin Kurti. E njohës të rrethonave politike, flasin për mundësi që të ndodhë një gjë e tillë. Analisti Fidan Ukaj vlerëson se realizimi i propozimit të Haradinajt është pothuajse i pamundur për shkak të stabilitetit politik që ka partia në pushtet lëvizja vetëvendosje. Si ide, mendoj se është paralizuar për arsye se qeverisja aktuale, partia aktuale në pushtet e ka shumicën dhe nuk ka një luhatje që mund të arzoj këtë qeveri dhe të krijohet një precedent për të formuar një qeveri tjetër ose edhe një qeveri të unitetit. Madje sipas Ukajt, në situatën në të cilën gjendet vendi, partitë opozitare duhet të jenë një zëri me kryeministrin Kurti. Unë mendoj se partitë opozitare duhet të rrashtohen, sepse është në pyetje temat nacionale, duhet të rrashtohen me qeverinë dhe kryeministrin Kurti, ta ndihmojnë nga përvojat e tyre, të cilat i kanë me qeverisë, qoftë te KEA, te KEA, po dha KEA kanë një përvojë shumë më të gjatë. Se sa lëvizja vetëvendosje në qeverisje. Edhe njohësi i çështjeve politike, Arbnër Sadiku, thotë se formimi i një mekanizmi të tillë është vështirë i realizueshëm. Ai vlerëson se rrëzimi i kryeministrit Kurti nga pushteti mund të vijë vetëm nga zgjedhjet nacionale të parakoshme. Mundësia e parë që ne të kemi zgjedhur vetëm nëse vetë zoti Kurti dëshiron ta shërbejë në zgjedhje, vlerësoj të shkon Kosova në zgjedhje të parakoshme. Parlamentare, në dhe këndër dhe në shofë si të pa mundshme dhe më thunë realizimin e kësa ideje. Ndryshen nga AKJ-a, Partia Demokratike e Kosovës vendosi të ndërprej çdo komunikim me liderët shtetëror, të bojkotoj votimin në çdo institucion e të ketë zgjedhjet e jashtëzakonshme. Ndërsa LDK-ja ka filluar takimet për të prezantuar planin e tyre që të dilet nga kriza.